Shqipëria ndodhet ende jashtë hartës së plazheve të pastra me flamur blu, e megjithatë Ministria e Shëndetësisë e ka nisur nga hotelet dhe strukturat akomoduese inspektimin për sezonin veror 2024. Në faqen zyrtare të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, raporti i fundit ku përfshihen të dhënat për cilësinë e plazheve rezulton ai i vitit 2022, ndërsa institucioni nuk i është përgjigjur kërkesës së MCN për situatën në vazhdim. E pavarësisht se të dhënat mungojnë, Shqipëria si një destinacion që priti miliona turistë verën e kaluar, duhet të bëhet gati për sezonin veror 2024, për të cilin prenotimet tashmë kanë nisur prej javësh. Aktualisht Ministria e Shëndetësisë njofton se po vijon me procesin e dezinsektimit për mushkonja dhe insektet e tjera, ndërsa në njësitë akomoduese kanë nisur monitorimet për respektimin e kushteve higjieno-sanitare. Ne si Ministri Shëndetësie, ndërkohë që kemi përfunduar procesin e fazën e parë të dezinsektimit që ka të bëjë pikërisht me pellgjet, kanalet, pusetat, ku ne kryem një dezinsektim me lëndë biocide e cila është miqësore me mjedisin, pikërisht për të shmangur burime të mundshme të krijimit të mushkonjave, tani vim tek faza tjetër që është ajo e inspektimit të strukturave akomoduese me qëllim respektimin e masave higjieno-sanitare. Kontrollet e shtuara nga inspektorët shëndetësor janë pohuar edhe nga vetë ministri Albana Koçiu, e cila nga një takim në Kavaj, theksoi se fokusi do të jetë sidomos në njësitë që ofron edhe shërbimin e pishinave me qëllim për ndalimin e infeksioneve. Pra gjithë subjektet që ushtrojnë veprimtarinë e tyre, sidomos gjatë zonave bregdetare ku kemi numër të shtuar pushuesit, por jo vetëm, kudo në çdo vend ku ofrohet një shërbim ndaj qytetarëve dhe mbi gjitha ku ofrohen shërbime që janë të lidhura drejt për drejtë me shëndetin e atyre që marrin shërbime pranë këtyre strukturave, ne duhet të garantojmë që respektohen standardet dhe cilësia e shërbimit. Dhe pikërisht për këtë, edhe është fokusi për të patur një kontroll më të shtuar, një monitorim më të shtuar me qëllim që të garantojmë që gjithkush është i shëndetshëm edhe shërbehet ashtu siç duhet. Gjatë inspektimeve nga Instituti Shtetëror i Shëndetit, një vëmendje veçantë do t'i kushtohet respektimit të numrit të frekuentuesve për të mos marrë mbi kapacitetin.